Atëherë u rikthyem tani në studio, është koha për intervistën e fundit, ku të ftuar kemi Pëllumb Hajdarin, i cili do të na tregoj më shumë për teknologjin e cila duket që ka filluar ta ndryshoj botën, e që ajo është ChatGPT, edhe që Pëllumbi është thuaj se pjesë në Kosovë e kësoj teknologjie që do të na tregoj më shumë. Mirë më ngjesh, Pëllumbi, mirë se na erdhe. Mirë më ngjesh, faleminderit shumë për ftesën. Pëllumb, a na tregon se çfarë është kjo teknologji e cila po thuhet që përveç që është shqetësuese ndoshta në kuptimin e mirë të fjalës, është gjithashtu edhe që po ndryshon nga gjashtë botën. Okej, ChatGPT është një platformë ku përdor inteligjencën artificiale, edhe në bazë të pyetjeve dhe kërkesave tona ne përgjigje direkte që na ndihmon me zgjidh shumë probleme, shumë pyetje që i kena. Për të mirë edhe për të kesh. Okej, e dim që është hap këgja mëte, po që me njëherë ka pas përdorues që kanë kaluar në miliona, po të na sa ka fillu me o përdor ChatGPT-a? ChatGPT-a u lansu në nëntor të 2022-ës, edhe ka pas shumë përdorues, sa që edhe në Kosovë, ka njëherë kur provën me hi edhe me përdor, ta qëtë që nuk ka kapacitet ma shumë, për shkak që ka qa shumë njerëz në përbot të përdorin. Po, a na tregojnë, për shambull, se qysh funksionan, ose qysh përdoret, qa konë të, e shumë qka. Okej, ChatGPT a shpesher krahasohet me Google, ama dalimi mes ChatGPT-së dhe Google është që në Google, kur e bën një pyetje, Google t'jep disa artikuj, video, cilat mundër me ndimu me ju përgjigj pyetjes tane, ndërsa në ChatGPT ta jep përgjigjen konkrete me krejt detajet që ty të vyjnë, edhe është ka aftësi me komuniku me njerëz për mes pyetjeve, për shambull nëse ti e bën një pyetje edhe nuk pëlqen përgjigja ose dëmështu diçka, mund është me vazhdu komunikimin edhe ChatGPT e din edhe qatë sen edhe din me të përgjigj në qatë pyetje. Për dalim prej Google, pra, këtë që është interesant është se nëse bëm pytjen shumë të drejt për drejt, atëre kam e tja përgjigje, për jo përgjigjen ma të mirë që më është më marë, për kundra zi nëse për shambull, fillon pytjen me dishka si, për shambull, në qaj GPT më është më folja dhe shqipme të, dhe angjesht, nëse bëm pytjen më shambull, bëhë si një gazetar profesionist, unë e kam ftuar një person që kam e folë për ChatGPT-n, edhe ami 5 pytje cëllat më një abonë në intervjist, që atëherë ChatGPT-a kam e bo pytje ma adekuate edhe kam e ditë tamën rëndësine dhe qëfar pytje jetu i bo. Një që kanë edhe për kitë fushat e tjera, ku shpesher për përdoret për gjuhë programuse, digital marketing, për strategji ndryshme, për HR edhe për shumë punat e tjera. Ta më për këto punt që së fund me po përdoren, po punuen ma shumë të nga trid, edhe që kanë nevojë së cilje me o informu ma shumë. Ok, qësh funksionën si aplikacion? A duhet me pas account? Qësh registrohet, ashtë me pages? ChatGPT është free për krejt, që ajo është e mira asaj, edhe pse tash për flitit që mundet me u bo me pages, po të pak të më fillem e kemë free. Për me kalzun kamera, që shtë do këtë ChatGPT-a dhe dhe me thonë është shumë e thjeshtë se është vetë si një chat si WhatsApp-e dhe tjerat, ku të bëm pytje dhe merë përgjigje që ato me njëherë. Okej, dhe me thonë këto janë qëfar të ka përgjigjë? Okej, që kjo është dhe me thonë pytje në kombo në anglisht për chat senin që diskutova më heret. Në ka e 5 pytje, po qëtë që a kena bo pagabim është të menu që e kena thirë dikën për ChatGPT-së me i bo pytje, e jo dikën që dim për ChatGPT-në. Po, dhe me thonë, unë që tash me vazhdu bisede, në mi thonë që jo dikush për ChatGPT-së, po dikush që din, edhe kam e dit me i përshtat pytjet në bazë qësaj kërkesës tonë. Okej, dhe me thonë, kjo është një robot që përgjigjet, po sa i ka të sigur të përgjigjet? Sa është siguria nga kjo aplikacion? Po, për që amë karame përdorën edhe që amë të pa në internet, përgjigjit i ka këgjatë të sigurta, informatat i ka sakta dhe Google e ka lansu edhe një ChatGPT të vetën, se ta është ka më shku konkurencë, po ChatGPT Google
nuk u pëlqy për njerëzit për shkak të informatave jo cakta. E kjo i ka informata kogja cakta, është 90% kohës. Po lom, për shambull, sa e shqetsu se mënet me kanë kjo për shkrimtarët edhe gazetarët, duke ditë që ledzum ma shumë rrët këti aplikacioni edhe që tha që është shqetsu se. Pasi pytje, të kri për gjithë që ti ka. Chat GPT-a të më thane ka aftësinë edhe me ta shkru një artikull, një esej edhe më shku shumë a gjatë, edhe që kjo është shqetsu se për shkak se ka njerë më të më shku qash mirë, sa që nuk vrejët prej njëriut që është shkru me pej një aplikacioni me inteligencë artificiale. Po prapë se prapë që ta është ka ndalë platforma treja të cëllat e detektojnë shkrimin e inteligencës artificiale, përshka këse ta shkrymin me një pattern të vetë, edhe ka platforma cëllat mujnë me zbulua u shkrupi që asaj ajo, bile platforma në përbot u vrejt ashtë jenë gjetë vende ku jenë të shkryt me ChatGPT artikull krejt. Okej. Shqesu se nështë ta për gazetarët, për shqimtarët, po për studentat duke që është një ndimis gëgja e madhe. Na trego pak edhe këtë pjesën e studentat. Po tash edhe për studentat, njëjtë si që shtam për gazetarët dhe shqimtarët, mundet për shambull me shkru një esej të plot, të dhe kam ju duft për studime ose për diçka, po prap edhe për që ato ajo mbo që ato platformat ku profesora në këtë ras, mujnë veç me qitë krej tekstin që ato edhe ju tregën sa për qene që ati tekstit është i shkrum për njeriut edhe sa për inteligencës artificiale. Okej, Plumana, të regon, pse po konsiderohet për shamëll si teknologji shqetsuese për gjithë njeriut? Për konsiderohet si teknologji shqetsuese për shkak që... Apo në është apë ndryshon botën përveç këtyre që nga të regove që i ki gjithat gacme? Dë më thamë për cilësohet si teknologi shqetsuese për shkak qasaj aftësis që e ka për shambull me shkryt këtë një këtë të një website, ose me bo këtë një strategi të marketingu digital. Po prapë, si pas meje, kjo ka shumë vite që nuk kam e mujtë me perfekcionu që atë senë, dhe prapë kam e uduf që njeri me ndërhyje dhe me ndrejq që atë shofta i këtë, apo strategia, apo diçka tjetër, për që ata me ndoj që ChatGPT-a është diçka që kam e nahim punë shumë edhe na do të më adaptu për me ditë me përdorë ChatGPT-in për nevoja personale edhe në për punë, ama nuk menoj që kam e mujtë me i me nëzon venet e punës ose me dalë njërës për punës përshka këtë ChatGPT-is. Okej. Atëherë, edhim që edhe një shqiptare punon në ChatGPT-in kryesore apo... Mira Murate? Po, Mira Murate është CTO e kompanisë OpenAI. Kompania OpenAI e ka bo ChatGPT-në dhe DALL-E. DALL-E është një platformë tjetër si ChatGPT-a, apo punën me imazhe, ku te e kërkon një imazh në bazë shkrimit, edhe ai ka me t'jep 4 opcionit cëllat nuk jenë pa ma heret edhe janë dëbome për herët parë. Okej, e kemi pas në Mirën për intervjisa ratë kësaj? Po, pas djetë që u kanë me një intervjis në një talk show në Amerikë, edhe paka shumë edhe e spjegë i ka anë nësaj edhe të kompanisë, se që apodojnë me arritë me ChatGPT-in, dhe më thonë që këpytja se a kami zavendësu punë të njerëzve, edhe qëto pytje të përgjigjë. Cilat ishën edhe përgjigjët e sajna? Po, edhe Mira, të regoj ke që ChatGPT-a nuk është diçka që kam i zavendësu njështë, po është diçka që kam i ndimu, edhe që ashtu përshjet edhe prej pjesëve tjera të botës, është diçka që kam i ndimu njështë për me bo zgjidhe ma të shpejta, ma të mira, dhe njëjtë si Google të shëpërdorëm që tash për me bo një pytje, edhe ChatGPT-i kena me përdorë që ashtu, vëtëse kam e neja përgjigjët sakta. Oke, Plum, a i dini këto statistikat për shemëll në vendin tonë sa përdorues ka ChatGPT? Jo, përshkak se qëto nuk janë... Ama ka fillu me o përdorë. Po, ka gja. Pak ma herë njëve vishnaj të regove, kështu që krejt kolejt kemi mu vota është edhe përdorues. Po. Atër që anë ambet tjetër të nga të regojsh, Plum? Qëtash... Nuk përdi se së më vjenë diçka në menë. A e përshytëm të uaj se këtë pjesë? Po, shumicën e senëve që dhe më thonjën. Vështë edhe një senë që se këna për menë është që edhe ChatGPT-a edhe ChatDALL-E që janë kriju për OpenAI i kanë do limite cëllat i kanë caktu prej njerëzë që e kanë bo. Kjo botë përshka që të sigurie që mësme u keshë përdorë, për shambull
dali punon me imazhe, mos më bëj imazhe të cilat nuk janë të mira ose përdorë fytyra publike kundër tyne. Tamam, qysh na edhe na treguve mundën me u përdorë edhe si fake news ndoshta. Po. Okej. Faleminderit shumë, Pëllom Hajdari, që ishit me na tregu më shumë, që ishit për na treguar më shumë rreth teknologjisë së re, e cila s'po dihet apo shqetëson apo po ndihmon botën.